Para 100 vjetësh, Gryka e Kaçanikut dhe Karadaku i adridhen themelet perandorisë osmane. Kryengritësit shqiptar, nën komandën e Idris Seferit, këtu krijuan epope, epope të historisë, epope të luftës kundër robërisë shekullore. Po të shkojmë radhazi dokumenteve dhe gjurmëve të tjera se kush ishte ky burr, burri i madh Kreshniku i Karadakut, Idris Seferi. Idris Seferi, si eroi i Kaçanikut, me famë evropiane në kohën e tij, por edhe si njeri i veriut, ero popullor, kam dëgjuar edhe kjo mua më vlen shumë, që kur vinte në Gjilan, mbyllëshim dyqanet dhe dilnin njerëzit për të soditur Idris Seferin që kalonte, Idris Seferi me dy palë mustaqe, thonin. Ka qenë një patriot natyror, i pashkolluar, por që ka ditë me vlerësue se populli i tij është duke bajtë një zgjedhje të hujën. Në Karadak dhe Ana Mrak konsiderohet si një autoritet, një personalitet, i organi i asaj treve, i cili u kujtua e u përunderua me respekt gjatë të kohës. Mund të thuhet me këtë drejtë se në gjitha këto përpjekje, Idris Seferi ka dalë ballhapur, ka qenë jo vetëm një prej luftëtarëve të spikatur, po ka qenë një strateg. Me gjithë ato epitete, me gjithë ato vlerësime që ka marrë aso kohë edhe më vonë, që mërën në piedestalin e herojve të lëvizjes sonë kombëtare. Figura madhore e Idris Seferit mund të ndryqohet nga aspektet të ndryshme, mbi të gjitha si një njeri paqëdashës, liridashës, si një luftëtar shëmbullor. Ai dhe Isa Buletini ishin ata që i dhanë shpirtin lëvizjes së gjysmës parë të vitit 1910. Në Grykën e Kaçanikut ishte pikrisht grupi armatosur i shqiptarve që e drejtonte Idris Seferi, që për një kohë mjaft të gjatë përballoi dhe bllokoi ushtritë e komandantit turk Shefqet Turgut Pashës. Në realizimin e këtij dokumentari ndihmuan kameramanët Alban Gashi dhe Elmi Pasjaça. U xhiruan materiale dokumentare, shkrimet e para të librit të historisë Vilejeti i Kosovës, shkruar në vitet e 70-ta nga profesor doktor Shukri Rahimi, fejtonet e magjistrave Sadulla Brestovci dhe Tefik Raka. Intervistuam historin në Prishtinë, në Tiranë dhe në Shkup, pjesë e mendjes shkencore kombëtare. Lindi më 1827
në këto vise kreshnike. Atje, ku lahutari i athoshte këngës në shqipe të kulluar, atje nga buronin ndjenjat e flakta dhe tarije, atje ku edhe para ti lindën burat e namit e të famës. Rodhi nga një familje fisnike e Karadakut. Gjyshim, si mbas rëfimeve të gjyshesinë, baftijës, ka potër 24 fëmijë. 12 me gruan e parë dhe 12 me të dytën. Nga fëmijët me gjyshen time, ka pas 7 djem dhe 5 vajza. Vetëm dy nga ata nuk kanë arritur që të jenë lënë trashëgimtarë. Që heret, brezin i ahieshonin koburet. Ato, se bashku me jetën, i vurin në shërbim të shqiptarizmës, si shumë bashkëluftetarë që kishin ideal luftat e përgjakshme 25 vjeçare të të madhi Skënderbej kundër pushtimit shekullor Osman. Sa më tepër burrohej, i forcohej besimi për një adhete lirë, për të bimin e ushtrive armike që mbollën errësirë dhe robri shekullore. Ishte i pjekur për luftë, ku në kuvende flitej për të bimin kombëtar të Prizrenit, kur udhëheqësit e lidhjes shqiptare kundërshtonin vendimet e Kongresit të Berlinit në mbrojtje të trojeve etnike shqiptare nga gllabërimi dhe coptimi. Ani pse i pashkoll, në zemrën e Idris Seferit thellohej dashuria për gjuhën stërgjyshore, për komb dhe për flamur. Në historiografin shqiptare dhe në kujtimet brez pas brezi, a i merë vend qëndror si tribun popullor. Idris Seferi është një ndër kapitenet më të shquar të rilindjes. Isa bulet poletimi që ndronë në kratë të ti dhe meritojnë mirënjohje në thellë dhe të përjetëshme të kombit. Ai ka pas një, si një patriot, si një luftetar për qeshnin kombëtare, ka pas një arshim dhe gjithë okupuze, pavarësisht nga përëndërija osmane, nga serbet, nga malezezet, nga bulgaret, të gjithë armiqet të që kanë pretenduar për të shkatruar popullin shqiptar dhe për të rëbruar viset shqiptare. Njeri në zonë që s'ka pas me ta, s'ka pas me të mirat e tina. Idris Seferi në paraqitet si një luftëtar shembullor, i cili kur nuk luftoj për të hakmar ndaj serbit apo ndaj turkut, por vetëm luftoj për të qenë i lirë. A i do të ishte një figur emblem për zonën e Karadakut, për Moravën, për zonën e Gjilanit, pra për gjithra atë region lindor të trevave shqiptare. Është quhej për moral të lartë luftarak, në syrin e burrave dhe quhej për fjalën dhe për besën. Në prak të ngjarjeve të mëdha, për kombin, fale gjaku, lidhej besa. Fjala e ti si lëng i shpirtit i ka nëze, i ka dhon kuraja, i ka trimrua dhe i ka afrua, i ka bashkuar dhe ka bëzuar një respekt veçant, prandaj për hatër ti ata shumë gjëra kanë sakrifikuar dhe kanë bërë, prandaj kanë falë edhe gjakët. Ëndra e madhe e ti ishte që mos të derdhim gjak, ne me njëri tjetrin, sepse si thoshte, gjaku i shqiptarit është i çmushëm dhe ka ku të derdhet. Në situatët e rënda, për shtekdalje, përdorte autoritetin luftarak të tij. A e dhe Allah ile i Drizaga me pasqen ti në vend tem, a e kështë falë. Thotë, unë e kështë vra, po ti si e unë, prandaj falja. E jo vëlla s'ja falë, e s'ja falë qep altin të eme. Tri dit kja fatë, nuk e vrave ti hasmi me dorën tënde, unë me këtë altin të vrasë ty. Si pas njerëve kjo edhe pajton të mbjullë të hapë, mbjullë të varë, edhe mbjullë të plakë, e shëron të plakë dhe falë të gjaqe, edhe arrin të sukses. Ishte një njeri pa që dashës, ishte një njeri urë,
që i lidhte elementet e ndryshme edhe kombëtare të popullit shqiptar. Ishte Arsim Dashës, bashkëpunonte me njerëzit që përmes shkollës dhe përmes librit shihnin përparimin e kombit. Gjyshi me ka dash shumë shkollën. Në veçanti, ka dash që shkollimi i fëmijëve të tyre, i të ti, nipërve të ti, të jetë në gjuhën shqipe. Ka pas ftesë nga Stambolla dhe Beogradi që të qoj fëmijët e tyre e vetë, të qoj niprit e vetë në shkollim në ato vende, po si pas rëfimeve që mi kalon gjë gjatë qazimi, a i ka thënë se unë nuk mund të shkolloj fëmijët e mi në këto vende, për shkak se nuk mund të luftoj kundraj tyre. Bashkëpunimi që e kishte me familitarin e atëhershëm, Don Nikol Tarabulluzin, apo Don Mikelin, si që kemi quajtur, dhe Idris Seferi ishte miku i tij. Në ndikimin e Asam Prishtinës, ai dërgoi një numër të madh nxënësish në Normalen e Elbasanit nga trevat e Gjilonit, Kumanovës, Shkupit, Kaçanikut, Ferizajt e të tjerë. Dhe si i till e përkrahte me mishë me shpirt veprën e Don Mikelit dhe dëshironte që sa më tepër të ketë oaza të dijes. Lëvizja kombëtare shqiptare në të katër vilajetet shqiptare të Kosovës, të Shkodrës, të Janinës dhe të Manastirit kishte marr hov. Perandoria Osmane e Sultanëve numëron të ditët e fundit në Ballkan. Anëfant Kosovës organizoheshin tubime dhe këngëngritje ku veçohej bashkëpunimi i Idris Seferit me kreret e shquar shqiptar. Në historinë në lëvizjen kombëtare shqiptare e gjejmë edhe si pjesëmarrës të kuvendeve, të gjitha kuvendeve shqiptare që mbajtën në periudhën e lëvizjes kombëtare shqiptare, është shumë aktiv edhe në kuvendin e lidhjes Pejës në vitin 1899 që mbajtën në Pejë ku përfaqësoi regionin e Shkupit dhe Gjilanit, gjithsesi trevat shqiptare prej Kumanovës deri në Shkup, Gjilan edhe në Ferizaj. Ai ka qenë lidhën direkt me prisit kryesor të lëvizjes kombëtare shqiptare të kohës, me Asam Prishtinën, Ismail Qimalin, Sabolitinin e të tjerët. Kështu që në përmjet tyne që kanë qenë deputet në parlamentin Osman, e të tjera, edhe Idris Seferi edhe udhëheqësi tjerë e të kësaj one kanë qenë njoftuar hotësisht për gjendjen në Ballkan për rrezikimin e tokave shqiptare. I Sabolitinin, Idris Seferi dhe shumë prej Kosovës kishin arritur me një përfundim që duheshin ripërtrirë të gjitha lidhjet që ishin kryer në vitin 1909 për të organizuar një lëvizje të fuqishme në vitin 1910 për të bërë ballë asaj politike të egër ekonomike dhe kombëtare që Gjon Turqit për realizonin ndaj shqiptarëve. Pas përmbysjes së Sultan Abdul Hamid II, të ndihmuar edhe nga shqiptarët, në skenën politike osmane dalin Gjon Turqit, të cilët thaftuan duke u dhënë thik pas shpinë e kërkesave shqiptare. Në realitet, ato reforma nuk kanë qenë reforma shoqërore, por kanë qenë vetëm sa përsyje faqe para syve të botës. Shpesher thuhet që në periudhën e hyrjetit nga 1908 deri në 12, shqiptarët me lëvizjen e tyre penguan modernizimin e perandorisë dhe ata që u aktivizuan në këto lëvizje pas kanë luajtur një rol jo pozitiv. Në të kundërtën duhet të pohojmë se këto lëvizje që nuk ishin lëvizje spontane, ishin lëvizje që ideoheshin dhe nga ideologët e lëvizjes kombëtare shqiptare. Në anën tjetër, ajo me atë reforma është përpjekje që të pengoje zhvillimin e popujve të nështruar.
në Karadak në ndrejtimin e Idris Seferit, si kundër në marë vilajetin e Kosovës, nisin trazirat e armatosura. Në pamonësi të shtypjes së hovit Kryengritës, porta e lartë për të bindur udhëhesi shqiptar të hiqnin dorë nga Kryengritjet, dërgoj në Kosovë ministrin e luftës. Isa Buletini dhe Idris Seferi u ban prins të lvizive të fuqishme të armatosura, të cilat e detyruan Perandorinë Osmane Tullet dhe të bisedoj me ta, dhe i potencuan kërkesat kombëtare. Ndërtubimet më të rëndësishme veqohet ai që u mbajt në një xhami të Kazas së Ferizajt. Ishte tubimi më i madh pas lidhjes shqiptare të Prizrenit. Në të morën pjesë prisit më të shquar shqiptar. Mas lidhjes Prizrenit, tubimi Ferizajt 1908 ka qenë tubimi më i madh shqiptarëve të vilajetit Kosovës. Këtu kanë marë pjesë një numër i madhë i shqiptarve, kushtrimi është dhonë prej prisave, Idris Seferit, Isa Buletinit, Hasan Prishtines dhe të tjertë, kanë qenë 10.000 a 15.000 kryengritës të gjitha viseve të Kosovës. Me qëllim të mbrohëshin me armë tërësit etnike shqiptare, Idris Seferi dhe Isa Buletini organizuan dërgimin e peticioneve deputetve shqiptarë në Stambol, drejtuar parlamentit dhe sultanit me kërkesa për liri, shkolla dhe autonomi. Ai foli në emën të gjithë Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve, duke parashtruar kërkesën maksimale të lëvizjes kombëtare të kohës, autonominë territoriale administrative të gjithë Shqipërisë. Është e rëndësishme të shënojmë një letër këmbim që ka ekzistuar midis Idris Seferit dhe Isa Buletinit me deputetët shqiptarë në Stamboll. Kosova nuk ka luftuar vetëm me pushkë, po dhe me pen, me mend. Ndaj heshtjes dhe tradhtisë së Gjon Turqëve, kryengritësit shqiptar e kërcënuan hapta sultanin dhe portin e lartë. Kërsnimet kanë qenë normal prej udhëhesve edhe prej kryengritësve. Nëse nuk realizohen këto, atëherë do të ketë marshim drejt Shkupit, ndoshta edhe drejt edhe deri në Stamboll. Fumia kryengritës do të detyrojnë sultanin me abdiku me ra prej fronit. Edhe është fakt se kërkesat që nështru në kuvendin e Ferizajt kanë qenë, sipas literaturës, kanë qenë kryesore për aprovimin apo realizimin e kushtetutës dhe ramjen e sultanit nga froni, sultan Abdul Hamidit nga froni. Rakushtrimi i luftës. Oh!
Në të katër vilajete shqiptare shpërthejnë këngritjet. Ishte kohë kur vriteshin pashallar e marshal Osman si Shemsi Pasha, komandant i divizionit Osman në Mitrovic. Dhe boheshin në punës gjandar Myta Serif e Kajmëkam Osman. Në armë ishin mbi 20.000 forca këngritse që sulmonin garnizonet Osmane. A në kënd Karadakut qëndron të Idris Seferi me luftarët e ti. Porta e lartë dërgon të përforcime ushtarake për azgjësimin e këngizve shqiptar veçmas karadaklive të Idris Seferit në Kazan e Gjilanit dhe të Kaçanikut. Për të prerë ardhjën e trenave, Osman, Idris Seferi, vendosi të merrej gryka e Kaçanikut. Betejë e Kaçanikut ka qenë përgatitur mirë, dhe barën kryesore në betejën e Kaçanikut e kanë bajt Anamurava, në krye me vodhecit e kësajonën, në krye me Idris Seferin. Te guri i shpumë, këngritësit ndaluan trenin, çarmatosën ushtar dhe oficer Osman. Për rimarrjen e grykës e Kaçanikut, porta dërgoj shtes rrëth 50.000 ushtarë dhe oficer. Gryka e Kaçanikut, kjo epope balkanike, u bë objekt informatash e gazetaris dhe diplomacis evropiane. Nga Shkupi, shtypi shqiptar informonte për luftimet e përgjakshme dhe për prerjen e virus hekurudhore nga Sereniku drejt Shkupit e Mitrovicës. Kjo është shtëpia e Minbeut. Aty u organizua dërgimi i ndihmave për këngritësit e Idris Seferit, të cilët, siç pohon ky bashkëbisedues, qëndronin borërisht dhe thonin, pa luft malet mos mi lëshue. Nësë me paskon e Minbegi, nësën bësh me gjonë grykë Kaçanike se kerët e Minbegi tish pa nëtë bukë të qua që luft. Emin Beu, i cili e rrithë për një familje patriotike që kishin marrë pjesë në gjitha levizjet kontare për të kriju shtetin e pamvarur shqiptar, e ndihmoj edhe këtë kryengritje të Kaçanikut të prillit të vitit 1910 me armatim, por edhe me mjetet tjera. Si pas rëfimit të Isuf Hajdarit, këngritësit nën komandën e Idris Seferit ndërmorën veprime për të penguar depërtimin e forcave osmane në Kosovë. Muj me dit prej plakut, tregimi ti, se telat i këput në krah shashivarit i ka këput Hajdar Dëbosha, nëllë të dë, me gurë. A kë Mustafa Kaboshe, trenin e ka këthy, prapë. Nësë me qumë i matë Knena, ka Kosova, e ka këthy prapë. Beteja e 1 majit 1910 ishte gjoks më gjoks me zjarë, bajoneta e thika. Dhe kriju si popullor këndoj, në Kaçanik e në boletin, tanë Kosova amlun tim, amlun tim,
e dojgjë flaka, e dojgjë me topa, dërgut pasha. Dhe lumi i Lepencit, si mas këngëtarit popullor, ishte mblu me gjak. Beteja e Kaçanikut frymëzoi shumë krijues, skulptor, piktor, dramaturg, romancier, poet e rapsod. Kreshnikët e saj jetuan gjallë në veprat e tyre. Fiorenizmi arriti kulmin gjatë kohës së rilindjes, në kryengritjet e mëdha të vitidimit 1912, ku spikat në mënyrë kulminante heroizmi masiv për liri e pavarësi në udhëheqjen e prisjes popullore pa vdeku, si që është Bajram Cui, Isa Buletini, Idris Eferi, Hasan Prishtina, e qindra i tinit dhe të tjera eroi. Deklaroj që Idris Eferi, ky ero, për mua është një nga figurat më interesante që kam asur në jetën tim artistike. Gjykata Osmane në munges dënoj me vdekje Idris Seferin, Isa Boletinin, Hasan Hysen Budakovën. Për këte shkroj edhe publicistja angleze, Miss Edith Durham, duke e quajtur Turgut Pashën, General Mizor. Për rapsodin popullor, disfata e General Shefqet Turgut Pashës dhe ushtrisë që thyër të ti ishte bërë alarm për Evropën. Turgut Pasha po për vetë. Këtë asqerë, qashtu i ma gjetë, kresi pushka, gjëmoj toka, pas ka ndije gjithë Evropa. Por, kjo Evropë u bërë shurdhër ndaj krimeve, djegjeve, burgosjeve, vrasjeve dhe dëbimeve me dhunë të mira shqiptarve nga trojet e tyre. Atëherë fillojnë të gjojnë edhe fshatrat me topa, t'i kallin, t'i djegin fshatrat, të vritin gra fëmijë të tjerë. Zullumet osmane, si pas rëfimeve të plakëve të Karadakut, ishin të mëlla. Po valla kanë bërë zullume bëllë. Qushja, kalëzëshin plakat, së një më konë e reja, të erveqin njësh në pi grave, pi morin qikat, pi morin, bëshin që të lavë zëllum, zëllum sa dush. Serbia kishte pretendime të përfitonte për qëllimet e veta edhe Idris Seferin. Tu e njoftë vetit e ti luftarake, të njohët autoritetin e ti për një tribuni popullor, porositen agent të ndryshëm të Serbis, që të bashkëpunojnë me Idris Seferin e me parit të tjere. Edhe Serbia ka pas interese që të bashkëpunoj me krenë televizis kombëtare shqiptare, dhe në këtë kuadrë ka qitë synin edhe në bashkëpunimin me Idris Seferin. Idris ju përgjigjet se është fështirë të bashkëpunohet me Serbinë. Dhe ma mirë është që mështë kesh ku marim me ta, sepse ata i përdojnë shqiptarët për të shtiruë, kurse kur vjen koha, namin e lonë vetë vetës. Luftimet e përgjakshme gjatë majit të vitit 1910 bën 3.000 kërëngritës në Grykë të Cara Leves, në Budakov dhe në Jezercë. Gryka e Cara Leves u zu nga forcat kryengritëse të hequra nga Isa Boletini. Jeshtë shumë e rëndësishme të themi sepse në këtë kryengritje morën pjesë dhe njësër figurash, si që ishte Hasan Hysen Budakova, Mustafa Kabashi. Rezistenca e kryengritëve ka qenë e jashtëzakonshme.
Këngëtar shqiptare vazhduan. 2 vjet më vonë, në 1912, në Shkup merren vendime të rëndësishme në luftë kundër shteteve gllavruse dhe perandorisë osmane në shturje. Hasan Prishtina, ato vendime që u sollën në Shkup në 4 nëntor, ja plasoi deputetëve nga vilajetet tjera shqiptare në mbledhjen e taksimit në Stamboll. Dhe ato vendime filluan të jetësohen. Ismail Qemali morë për detyrë që të shkon në Europë dhe të propagandon çështjen shqiptare, ndërsa Hasan Prishtina u kthy në Kosovë për të filluar kryengritjen e armatosur. Forca shqiptare në nëntheqen e Idris Seferit, Isa Boletinit, Hasan Prishtinës e Bajram Curit, arritën të shlirojnë Shkupin. Qëllimi i Shkupit nga kryengritës shqiptar në gusht të vitit 1912, pra ishte merit edhe e luftëtarve, gjithsesi edhe forcave kryengritëse që udhëheqeshin edhe nga Idris Seferi. Serbia e Pashiqit me politikën perfide e gllavruese, me hanxharin dhe zjarin, e shtonte oreksin për okupimin dhe për shfarosjen e shqiptarve. Shkupi nuk u bë kryeqendër shqiptare. Politika serbe kishte përgatit atë anën e msheft për të shfrytëzue gjithë potencialin e gjithë fuqin e shqiptarve në interes të veta. Ata këshin në qysh në të torë këshin artuar aleancën balkanike, dhe mund këshin bom arveshe dhe shtetet balkanike për të shpa luft për ndërisë në një kohë kur ajo ishte vis e dërmume, sepse grushtin vendimtari këshin dhonë shqiptarë. Për Shkupin ka pretendue Serbia. Serbia në këtë rast e ka pas për krahjen e shteteve evropiane, sidomos të Francës. Flamuri kombëtar në Shkup konsideroi se nuk ngrit për arsye se ngritja flamurit kombëtar në Shkup ishte me rrezik për lëvizjen kombëtare dhe mund të dështonte ngritja e flamurit, sepse nuk kishte ndonjë fuqi e cila do ta përkrahte edhe të mbështeste kryengritësit shqiptar. Serbia gllavruese synonte me ndihmën e aleatëve të saj, Rusisë dhe Francës, të dilte në ujrat e Adriatikut të Durrësit, por ato perënduan pa sukses. Derisa pas shpalljes e pavarësisë me 28 nëndor 1912, Isa Boletini puthte me madh flamurin kuqezin e Vlorë, Idris Seferi ishte i burgosur dhe i prangosur në burgjet serbe. Epopet e Kaçanikut e të Caralevës, figurat e kryetrimave të tyre si Idris Seferi, Isa Boletini e të tjerë, gjetën vend meritor në tekste shkencore dhe në tekste shkollore.
Për masat e figurës Idris Seferit, kanë bërë që ai të mbetet jo vetëm në traditën gojore, jo vetëm në letërsi, në artet figurative, por ai të zërë një peshë të caktuar, të rëndësishme, edhe në studime të karakterit historik, shkencor. Në Kosovë, trimërit e Idris Seferit u përjetësuan në vepra të ndryshme. Skulptori kosovar Ismet Jonuzi bëri bustin që u promovua në Kaçanik. Publicisti dhe shkrimtari Ibrahim Kadriu shkroi fejton dhe romanin Kalorësi i Karadakut, i cili u promovua në shumë mjedise shqiptare. U organizuan sesione shkencore dhe tubime përkujtimore. U formua edhe Fondacioni Idris Seferi. Vitin 2007, me rastin e 160 vjetorit lindjes Idris Seferi dhe 80 vjetorin e vdekjes, themelum Fondacionin Idris Seferi. Ne përpilum një projekt i cili përbëhet nga 12 objektiva, ndër ato objektivat ishte edhe kjo ku gjindvini këtu, përryshe ishte fjala një amanetit dikur, Odisej Paskali, që busti ti cilën të jadhuroj Kosovës në vitet 1980, dërgohet në Zhegër, kopja e parë. Fitoret në majat e Kaçanikut, ku u derdh gjak dhe dolën faqebardh mira luftetar, mbetën shembull për luftrat tona kombëtare që do të zgjasin gati një shekull.